Dymjekët e spitalit Koçogliozheni të akuzuar si përgjegjës për vdekjen e 38 vjeçare Saida Çajku dhe foshnjës së saj do të jetojnë në gjendje të lirë. Ky ishte vendimi dhënë nga relatori i çështjes Altin Shkurti, ndërsa jashtë dyerve të gjykatës, lajmi për lirimin e mjekëve u prit me entuziazëm nga kolegët e tyre. Duke shprehë dhe irtjet në ngushullimet tona të sinqerta për këtë fatkeqësi familjes dhe të gjithë të afërmit, por me bindje për mënyrën se si u trajtu ky problem, ne nuk e gjejmë fajin ke kolegët tonë dhe ne vendimin e gjykatës e shprehim të bazuar, e interpretojmë të bazuar mbi fakte dhe argumentat të cilat e bëjnë këtë çështje që të hetohet me detaje. Më herët Dritan Deçka dhe Elidon Klosi u gjykuan në të njëjtën kohë. Ata rrëzuan pretendimet e akuzës se kishin neglizhuar në përcaktimin e diagnozës në kohë reale për nënën 35 vjeçare. Në seancën me dyert të mbyllura mjekët theksuan se nuk kishin përgjegjës për vdekjen e gruas dhe foshnjës, pasi e ndjera prej më shumë se 5 muajsh nuk kishte kryer analizat e shtatzënisë. Deçka dhe Klosi u ndaluan mbrëmjen e së shtunës pas kallëzimit të familjarëve të viktimës. Ndaj tyre, prokuroria kërkoi në gjykatë mbajtje në arrest për 45 ditë me akuzën e mjekimit të pakujdesshëm. Pavarësisht se gjykata i liroi mjekët, organi i prokurorisë do të apeloj vendimin brenda 10 ditëve, pasi sipas tyre neglizhenca e sorollatja sa në njërin spital në tjetrin të Aida Çajkut i kushtoi asaj jetën së bashku me foshnjën.